Këshilli i Bashkia Kemaliqit zhvilloi mbledhjen e radhës ku shqyrtoi një sër çështjesh që lidhen me ndihmën sociale, financat dhe administrimin e bashkisë. Pjesë e diskutimeve ishin miratimi i ndihmës ekonomike deri në masën 6% të fondit për muajin qershor, nga e cila përfitojnë 169 familje, dhënia e ndihmës financiare për familjet në nevojë, si dhe mbështetja për përfituesit e projektit të shërbimeve për të moshuarit dhe personat me aftësi të kufizuar, të financuar nga Fondi Social. Miratimi i ndihmës ekonomike deri në masën 6% pati debate. Shpeshherë marrim ankesa në lidhje me 6% në ndihmën ekonomike. Listat gjithmonë kanë çaluar, listat kanë pasur gjithmonë probleme dhe me njerëz të cilët nuk plotësojnë kriteret për të marrë 6%, për të mos thënë që s'janë as prezente. Nëse doni, unë do t'ju kërkoj subjekteve të koalicionit opozitar të sjellin në mënyrë nominale në çdo 6% të propozuar nga ju atje ku kanë kontestime. Nëse ka do doja një kërkesë ose diçka me shkrim që disa familje nuk janë për të trajtuar nga 6%, i shikojmë rast pas rasti dhe pastaj të vendosim që nëse se duhen larguar apo nuk duhen larguar këtë familje. Por nuk mund të lejoj si shërbim social që ne të penalizojmë një numër kaq të madh familjesh për një ose dy që të cilat supozojnë që kanë problematika. Këshilltarët shqyrtuan gjithashtu detajimin e fondeve sipas aktit normativ të qeverisë, miratimin e tavaneve përfundimtare të shpenzimeve për programin buxhetor afatmesëm 2027-2029, si dhe disa ndryshime në strukturën dhe numrin e punonjësve të administratës së Bashkisë Maliq për vitin 2026, si dhe një pikë shtesë për miratimin e listës përfundimtare të familjeve përfituese të projektit, përmirësimi i banesave ekzistuese për komunitetet të varfra dhe të pafavorizuara, pika të cilat u votuan pro. Mbledhja u mbyll me diskutime mbi çështje të tjera me interes për funksionimin e bashkisë dhe shërbimet ndaj qytetarëve.